Mungesa e pumpave të ujit në stacionin e Draçinit, derdhe e ujrave të kodrave të Tepes, ish kanali i fermës që është i blokuar dhe ndërtimet e këtyre 25 viteve në atë zonë janë shkaqjet kryesore që kanë sjellë përmbytjet. Kjo pas një mbledhje të zhvilluar nga shtabi i emergjencave në bashkinë e Shkodrës. Mungesa e pumpave të ujit që kanë projektin që mas drejtuesit të në stacionit. Aty derdhe të gjitha ujnat e kodrave të Tepes shkakohen në atë vaskë që e shkryu të shiretu, dhe problem jeve dhe për në stacionin, për problem edhe për banort, që në kena rrët dhe qpije që kohi u imenë. Duhet zhjithit që nga artistikja dhe deri të agenti duhet gjithi zhjithit tekniken, basë në gjinjera, se në aty është në dy kratë këtë problemi. Problemin kryesor, kolektori rrugës Mnashit, ose kanali, ish kanali ferbë si të shuhet, i cili ka pas blokin. Aja është një kolektor shumë problematik, për cilin duhet urgentisht të ngrem në grupunet me specialistat matë mirë për zhjithin definitive të saj, kur prurit janë tjash zakonshme, e kolektor nuk përballon. Arsyeja kryesore është sepse nga ndërtimet në këto 20 vite është bërë pothuajse pa mundur pastrimi i këtij kolektori. Me mjetet specializuar nuk mund të hyhet, me fuqi punëtore është pa përballueshme. Pra ne do një zgjidhje tjetër për kullimin e Nën kryetari i bashkisë Shkodër Arben Gjuraj që drejton të mbledhjen tha se do të ngrihen grupe pune për të ndërhyrë dhe e kërkoj që dëmet të jenë sa më të pakta duke qënë se parashikohen edhe dy ditë të tjera me reshje shiu. Të mund të ngrim grupe punet për me evidentu në detaje çdo problem që jashtë kriju në qytet nga përmytjet. Me grupe punet do të kalojmë deri në detaje çdo familje me parë realisht çfarë problemit kanë pasë dhe kush janë kanë shkaqet. Sigurisht me qëllimin që me gjetë mundësinë për me ndërhyrë dhe me përmirësu situatën që gjatë këtyre ditëve që me sa duket do të vazhdojmë të kemi rreshtje edhe për dy ditë tjera, të mund të kemi efekte sa më të vogla nga prezenca e rreshtjeve. Duhet me pa me shumë kujdes kanalizimet sigurisht. Në këtë mbledhje kanë qenë të pranishëm të gjithë aktorët dhe grupet e punës dhe do të shpërndahen në terren për të parë se cilat janë problemet dhe shkaqjet e përmbytjeve në Draçin dhe zonave porrreth.